a javlin me hin kredi për martes. Dhe pas me komu martu javlin, po komu kështë ku me di qa pa merë. Sot fejuat, njështë, dohet. Po, qka me ndëm për këtu martesat e sotme? Sa po funksionojnë? Mu sënë në regull kërkun. Ta në e kishtu. Mërë mirë, për të kërkush qa pa letë zoj, qa pa se kështë këtë keshë. Gjo mirë nuk përshë. Vetëm një, se të rritë, për mënojnë me shku jashtë. Jashtë rënesë nuk kohë. Normalisht dhëtë me pasë ambicje? E kam Suedi, dy kam Gjermoni, dy kam Sloveni, nëse gjoshtit, i kam gjoshtit asë një kësarës jënë. Jetë atje nuk ka jetë. Punë, qatë gjunë kime bu. Edhe jetën e vepranë. Aja vlinë me hinë kredi për martesë. Kur? Në kredi. Për me u martu, aja vlinë me hinë. Kredit. Për me pasë, me kom, ja vlinë me pasë për komu, me komu martu. Eks. Me pas me komu martu ja vlen, po komu kështë ku me di qa pa merë. Në do të me do më, enet ma teper, ja më së mu martu veç. Jo kur keni qenë i ria, kështë dhe pun njëjtë? Unë e kënë më cësë, unë e kënë 75 i kam. Mashallah. Unë e kënë tjetër, tjetër o sëtë, sëtë është shumë, sëtë fejuat, njështë, dohet. Po, qka me ndëm për këtu martesat e sëtme? Sa po funksionojnë? Mu sënë në regull kërkun. Ku me ndonë që është arsyeja, pse nuk po funksionojnë martesat? Telefoni. A nuk me ndonë që rrjetet sociale jenë shpik për të mirën tonë, që me u socializu me jetës për para, apo po i shfridzojnë për të keqë? I keqë për dorin, se kjo është fërtë e mirë me ko që e përdorë për të mirë. Ta në e kishtu. Mërë mirë, për të kërkush që pa letë zoj, që pa se kështë këtë keshë, gjo mirë nuk përshë. Po me ndonë që ka divorce e ma shumë se kohët e ma hershme që e kini ka një. Për pola nuk ka posë në diverse, që ka posë në njerë, ka orë keshë për miku, dhe ka gjatë këshia i ke bëjt, nuk e... Jo kër e kini gjithë grunë, ata kanë gjithë me mëseta vetë? Me mësetë. Edhe atë ka pëlqy kër e ke posë pari herë? Mos më pasë velqynesi të kësha shumë. Po që atë këshin të në familja e burrit? Më falë, grus? Po që a më interesën, kështë kërë më pëlqeni, sen që a së më pëlqeni, nuk më i mërë nuk me to. Po atëherë që ashtu ka qenë ajë zakonit, pëlqejës, pëlqej ki me mojtë. Me të vërtetë, të më kohë, ma mije në kohë, së tana, unë e sëtë i kam grune, kam ka gjallekështë në ashtë, po 15.000 i ka të linë, nonë i kam gjallë. Mashallah. Mas mrami, fikallë do një vetë në nërnej. Në qëfë se i kështë taku kësoj kohë? Të në të spromi morë. Në qëfë se i kështë taku kësoj kohë? Edhe i kështë taku grunë që e ki tashma, a i kështë zgjidhë dhe njëherë që ato? Kur se kështë morë tjetër vishë ato? Qa që lumë tërë të ka bënë? Nërmal. Sa vite martirë si kini bashkë? Në gjatë të nëllën, me të 14, 12 e që më martu. Gjatë të nëllën. Ta që i kini 9 fëmi? Nga gjatë vjetë, ta? Po dhe krejt, jeni rritë bashkë? Barë. Qfar mosh e jeni martu? 19 vjeqarë. Tha që i keni 9 fëmi? Gjallë. Po gjallë. E gati në pjohë, po, jen... ku hështë tonë e kam qikën e qikës. Po... A e ko 3 fëmi. Fëmija është në shkollë i treti. A jeni, a i gjyshi që jep një krejt dashnin e botës për njipa edhe mbisa? Për njipa për mbisa, po. Ma shumë se djenë. A i dënë ma shumë? Ma shumë shumë. Se që të krejtë pëthojnë? Tani për na vjeni nati, që është mësë më mdeshtë për indije? Gjithë kush e dojë vladin e vetë, për nuk më sotë minë të thmijës, zemrë e zemrë, so. Mjolte e mjolte. E vërtet. Fëmija punojnë gjithë në profesione? Jashtë krejtë. Jashtë krejtë. Me halë nëja, më smutë. Sa shpesh... Shtrishpje e më thotë. Sko gjithë gjithë. Sa shpesh ju vizitojnë? Vinë dhe ta, po në dhe nashkanë. Jo, apo shkoni tash? Tash, 18 orë këmë u tu promë, në 2019 së këmë mërë, se për malë zipa do të rrëtërët, se kënesë nuk po ma manë, se jam invalid. Nuk jem të gjithë të unë krejtë, nuk për... Ty halal qoftë në këtë moshë, edhe sot pas ke dalë me shëtitë, me kalu kohën, po besojnë, edhe nuk ju pas kalu dhe rruga heqë. Dë rrimë me paguë, dë senën dë obligime, se që më konë një mujtë. Po, plësë me bë punë. Po, lëmë për zdo, ati... Ju, a i një të knoqën ju? Po, mirë, mirë është. Vetëm një, se
të rritë, për mënojnë me shku jashtë, jashtë rënesë në kohë. Normalisht të të me pasë ambicje? E kam Suedi, në dy kam Gjermoni, dy kam Sloveni, nëse gjashtë të kam gjashtë të asë një kësarë që në. Jetë atje nuk ka jetë. Punë, që atë gjumë ki me bo, me thonë të shkojnë në kafe, me pi një kafe. Sa ko po që ndroni atje? Po shkoj ka një muaj, dy muaj, qështu. Edhe po mërzitni? Vallaj, s'po më shuin, po shkon me një muaj ditë isha kthy, po s'po më lën, s'po më shuin. Po shkon me plaken, po them, ose bashkëshorten. Sa po delni me pa vendin? Aja s'po mund se nuk on rregull, un dal. Shëtit na përpara s'ku mujtë në shtoga. Ki di kanë çu bë shoqni atje? Her ju kërkoj. Ti kem su vendet? Po di ju, atë se më kanë përpara, vesh me shtoga, hera por jam pa shtoga. Se më ka dy shtoga s'ku mujtë me, un jam i plagu më ran. Dhe ka dy shtoka, kësi hëmë shtoki, më shku shtoki në komjek, të shetit, që mi jam juar në regull, për se erdhën për të rënë, janë njësa me teshë, më në gjitë një flomë. A një pastremi organizmet. O, të fajmë dhejtë shumë për kohën, ju të shërëj shumë shëndet. Veshte, mësu habitni, me thamë se në këfër punën e mirë a pasti, mësu, i pejsi është i s'ka kuqë. Qdo punë është e mirë? Qdo punë që punën të është e mirë, i la me pasmë kry mirë. Që shkon kryt, shkon edhe trupi. Ka që ka krytë e gjopë, në që kanë qaj, edhe trupi. Shumë fjallë me vend, shëndet hoqë. Falem dertë shumë edhe ju ashtu. Shë që i fandoj, nuk i dijet armës, ndo shtaja më të dykun ma largë, se di kam plët të fjetë. Normalisht, si të ki ambicje, gjithë shka shënë regullë. Përvisht. Për fund, një këshil, kësa i rodhe veç për femnat. Ju me shkujtë. Gratë të donëshëra, nga në shëretin, duje një jetën edhe njerë për jo a thamë, që ka javdon lë që ka zamës bëne, jeta shumë e shkurt edhe javlin me shiu, pa morë parasysh vështirësive të cilat i kene se kërkush nuk mundu me thonë që gjithë jemi okej, gjithë ka jemi në regullë, po kërë do në disë shka mos të nalë një gratë të donëshëra, nga në gëmë nëmë. Ju lungë për pjatë energjinë. Falëndirit shumë edhe juve, ishte knatësi, falëndirit sukses edhe juve. Qëka kështë ndryshun Kosovë? Su diqka vetëm papunësi është mëngisë. Përveç kësoj diqka tjetër? Pasërti, regullë, legjë. Sa me ndonë që po e gjenë të rinjët vetën sa i përket profesioneve të tyne? Po mirë, kush do mu angazhu, ka punë, ka. Po për paga, qka me ndonë? A ju paguat mundi që e bojnë? Jo, djetë në Kosovë që janë tullë të pagat shumë. Për punë. Jo, personalisht, a jeni i punësumë? Po, jam i punësumë. A jeni krye familjarë? Po, po, në me. I martunë, keni fmi? Me profesion qka jeni? Jam inkasant në sjallëcë. Sa ja rritë një ju si krye familjarë me ja dalë në banë mujtë? Po, me vështërsi pak, po ja dalë në gjyshë. A keni ndo një ndim kështë të themi prej familjarëve? Ju, vetë, vetë në mund me familje me thmi. Po, fmija jenë rritë? Po, jenë rritë. Edhe jenë shkollu? Sa ka qenë e vështirë për ju dhe shkollimit e të fëmijëve të tu? Pa ku ka qenë shtirë, po ja kem dalë, që? A jenë punësu dikun ata, po ende? Po, punësujnë. Edhe, sigurisht, jenë ndihmojnë? Po, në ndihmojnë, mirë. Jeni bashkarisht ende? Po, po. Nuk jenë të martu ma diqka? Ju, hale, ende. A punojnë fëmijën profesionin që kanë përfundu shkollimin? Ju, hale, i modhe në pjestari FSK-s, i dytu ju. Qka me ndonë, a ja vlenë me jetu këtë? Po, më ja vlenë. A jo kështë e propozu fëmijëve tu me emigru? Jo, jo, jo të mjetë mi pas kërku jetë. Po, kur po i shumë pjesën dërmuse që po kanë shumë vështirësi për jetën, qësh mi adalë ata? Do të më gjinë dhe qësh, do të me lipun, me lip mundësia, ka mundësia. A me ndonë që shpesh here nuk ta jepi mundësinë dhe pse ti i në qatë profesion, i takon ati kodri, mirë po nuk ta jepin mundësinë për punësim? Po, kodi së roste që s'tjepet mundësia, nuk i e që ati profesioni. Edhe, qka me ndonë, a do të me u shgënyu? Shgënyim ko pak, po ju në mos në mollë, nuk do të më shgënyu. Qka ju kështë thonë, shembol, pezojmë djollë dytë, nuk ka mundësi me u punësu në profesionin cilin e ka përfundu. Edhe, shpesh herën në disa vendet punës, nuk e pranojnë. Qka i kështë thonë ti? Se ma ndej, linë shgënimi? Shgënyim ko, po do të me lipë mundësi tjera. E thu që mos më dorëzu asë njerë? Jo, kur, absolut. Për fond, një mesaj me një apërcil gjithë një djekës vetun. Rënin Kosovë, punonin Kosovë, javlin. Ska me Kosovë. Edhe knoqëm Kosovë.
Faleminderit shumë zotëri. Faleminderit.